Pas sulmeve të një pasnjushme nga hakerat iranian, siguria kibernetike do të jetë kryefjale edhe për Ministrinë e Mbrojtjes gjatë vitit 2023. Ministri Niko Peleshi, duke bërë bilancet e vitit që lan pas, njoftoi ngritjen e një njësie ushtarake për mbrojtjen kibernetike. Viti 2023 do të jetë, do ta them edhe më vonë, mbase do të jetë viti kur njësia ushtarake mbrojtjes kibernetike do të ketë plotësuar 100% kapacitetet e veta njerëzore, jemi në proces rekrutimesh, kemi ndryshuar strukturën, kemi trefishuar numrin e ekspertëve në strukturë dhe tani po rekrutojmë ekspertë të rinj të sigurisë kibernetike, kemi rritur pagat, i kemi afruar, i kemi bërë ato fleksibël. Në këtë vit ne do ndërtojmë qendrën operacionale të mbrojtjes kibernetike, do të jetë funksionale qendra, do të jetë i plotësuar gjithë stafi i njësisë dhe i mirë trajnuar fal partneritet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Lëshimi në hapësirë i dy sateliteve të Shqipërisë u shoqërua me diskutime dhe akuza, por ministri Peleshi ka bindjen se ky është një investim që do të shërbejë për të rritur më tej sigurinë dhe për të luftuar kriminalitetin. Satelitët do të jenë një mjet i rëndësishëm për të përdorur nga institucione si policia e shtetit, sepse do të jap informacion madje periodik, mund të porositet që një zonë e caktuar të monitorohet, të fotografohet, themi thjesht, gjatë një muaj resht, pra edhe në mënyrë dinamike të përditshme, shikon se si progreson. Mbi atë bazë, ato që përmendët ju softwaret, ndërtojnë ato që quhen time-lapse dhe që vlejnë pastaj për të marrë informacion dhe për ndërtuar politika. Duke u ndalur edhe tek blerja e dronëve luftarak bajraktar që bëri Shqipëria në fund të 2022-shit, Peleshi garantoi se kjo nuk do të thotë se vendi ynë kërcënohet nga ndonjë konflikt ushtarak. Sa i takon emergjencave civile, ministri bëri me dije se gjatë këtij viti do të merret një kredit 30 milion euro nga Italia për të mbështetur bashkitë me fonde në përballimin e fatkeqësive natyrore dhe për të shtuar zjarr fikset.